Edi Rama përdori sërish të vetme një gjë që ka arritur në qeverisin e ti 8 vjeçare, propagandën për të fshehur të vërtetën për udhëtimet e ti luksoze me charter privat. Edi Rama refuzoi të jap informacion kush e pagoi qëndrimin e ti në hotelet luksoze të Menihut, ndërsa atje ndodhej për të pastruar imazhin të nxirë nga krimi e korrupsioni. Luksi i shfrenuar i kryeministit të popullit më të varfër të rajonit, dhe që nga këtë qeverisje e ti renditet në azil kërkusit më të mëdhej në botë, përshkuhet më së miri nga gazetari në intervistën e përkthyer dhe shpërndar nga vetë zyra e kryeministrit Rama. E citoj: "Është diela e parë pas vitit të ri, një Porsche tip Panamera GTS e zezë përplaset pak në një pikë bore në parkingun prapa Backstage Gertford Krut. Është Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë që nga viti 2013. Ne kemi rënë dakord me një xhiro në Wildbad Krut, legjendar, dikur një perle familjes mbretërore bavareze Wittelsbach, dhe një lish për carët rusë dhe perandoreshat austriake. Sot investitorët nga Gjermania dhe jashtë vendit vërshojnë në milionat e tyre. Kryeministri një populli shumicë të cilit nuk siguron dot këtë dimër të ftohtë, mjaftueshëm ushqim dhe ngrohe për fëmijët, shkon për një intervistë në Menu, udhëton me Porsche, qëndron në hotele luksoze, me paratë e kujt? A janë këto paratë e shqiptarëve?" Edi Rama përdor propagandën bajate për të fshehur të vërtetën shqiptarëve. Për udhëtimet e tij preshe iku me charter privat. Në emër të shqiptarëve po e pyesim sërish sot Edi Ramën. A ka udhëtuar në Malmo të Suedisë me charter? A ka udhëtuar drejt Sofjes me charter? A ka udhëtuar drejt Ohrit me charter? A ka udhëtuar drejt Beirutit me charter? A ka udhëtuar drejt Italisë me charter? A ka udhëtuar drejt Kairos me charter? A ka udhëtuar drejt Beogradit me charter? A ka udhëtuar drejt Skocisë dhe Britanisë së Madhe me charter? A ka udhëtuar drejt Mënihut me charter? Në përpjekje për të fshehur të vërtetat, kryeministri ka deklaruar se shpenzimet më të larta për udhëtimet jashtë vendit janë realizuar në vitin 2014 dhe kapin vlerën 4.6 milion lekë. Por pagesat nga thesari të regojnë se Këshilli i Ministrave ka shpenzuar 21.8 milion lekë për kategorinë e shpenzimeve udhëtime jashtë vendit. Në vitin 2015, Këshilli i Ministrave ka shpenzuar 4 milion lekë. Në vitin 2016 ka shpenzuar 27.3 milion lekë. Në vitin 2017 janë shpenzuar 22.7 milion lekë. Në vitin 2018 janë shpenzuar 27.8 milion lekë. Në vitin 2019 janë shpenzuar 32.5 milion lekë. Pa llogaritur udhëtimet me çartet të Edi Ramës gjatë vitit 2020, Këshilli i Ministrave ka shpenzuar 13.4 milion lekë për udhëtime jashtë vendit në vitin 2021, 14.6 milion lekë. Gjithsej, 171 milion lekë ka shpenzuar qeveria shqiptare vetëm në udhëtime, pa llogaritur kostot të udhëtimeve në charter, ku vetëm karburanti për një udhëtim llogaritet në 120.000 euro. Edi Rama është i korruptuar, qeveria e tij është e korruptuar. Me këtë ankrye Shqipëria nuk mund të ketë zhvillim. Shqiptarët duhet braktisin shkuarën, duhet braktisin korruptuarit dhe të shohin drejt ardhmes.